Edwin Krisztás Rama, Niloj, si daj kolega i ti, i cili në vitin 1990, me datën 11 vjetor, propozonte dhe kërkonte që t'i futen tanket pluralizmit, edhe ky pasardhës besnik i ti, me pengun, me peng bashën, përpiqet të minoj sot përpjekjen madhore të shqiptarve, revolucionin e tyre paqësor për rivendosjen e pluralizmit politik në Shqipëri. E them këtë sepse sot, pasi prej disa ditësh u dorëzuar në selin e Partisë Demokratike 4200 firma të delegatëve të kuvendit të Partisë Demokratike të grave dhe burrave, djemve dhe vajzave vizionar të kësaj partije, të cilët konstatojnë e ndjejnë se në Shqipëri Partia Demokratike është ndruar në një fasad të pushtetit, të cilët konstatojnë dhe e ndjejnë se rikthimi kësaj partije si një forcë vërtet opozitare është jetike për pluralizmin politik, 4200 guximtarë dhe guximtarë u ngritën mbi të gjitha format banale të pandershme dhe të turshme të presioneve dhe firmosen për rivendosjen e pluralizmit, firmosen për çmontimin e narkoshtetit, firmosen për një të ardhme për shqiptarët në vendin e tyre.